Pjetër tes. Dhe propozoj që fillimisht ta shohim edhe një përmbledhje, një raport të shkurtër me statistikat se ku qëndron qeveria Kurti deri më sot. Lëvizja Fol dhe Pips kanë bërë një analizë të shkurt rreth nivelit të integrimit të premtimeve elektorale në programin qeverisës. Ky raport ka diskutuar për mbajtjen e programit qeveritar të Republikës së Kosovës 2021-2025 në lidhje me programin elektoral të lëvizjes vetëvendosje. Rezultatet tregojnë se grupi më i lartë i këtyre premtimeve nuk është i integruar në programin qeverisës, duke përbërë një shifër prej rreth 48%, ndërsa 44% të premtimeve janë integruar, e rreth 8% janë integruar pjesërisht. Nga kjo analizë, Lëvizja Fol ka monitoruar implementimin e planit të punës për 6 muajt e parë të qeverisë. Statistikat tregojnë që vetëm 35% e aktiviteteve të parapara për periudhën mars-shtator 2021 janë realizuar, ndërsa rreth 57% e aktiviteteve janë në proces. Vetëm rreth 8% e aktiviteteve të parapara për këtë periudhë nuk janë realizuar fare. Për më shumë detaje rreth raporteve, vizitoni web-faqen Televizja Fol dhe Pips.